Në kuadër të ditës ndërkombëtare të gruas, zyra e gruas në komunitetin musliman organizoi simpoziumin me temë Shumë role në një dorë, ku trajtuan tema të ndryshme mbi rolin dhe detyrimet e gruas në shoqëri. Nën kryetari i komunitetit musliman Bujar Spahiu u shpreh se Islami është një fe e drejtësisë dhe i shet të barabartë si burrin ashtu edhe gruan. Sipas tij, Islami si fe obligon barazinë të drejtave, përgjegjësive dhe detyrave të dy gjinive, sepse bazohet në drejtësi, dëmshuri dhe respekt për njeriun, pavarësisht gjinisë. Spahiu vuri në dukje se gruaja është nga faktorët më të rëndësishëm brenda familjes, ndërsa familja është institucioni i parë më me rëndësi në shoqëri. Nga ana e saj, nën kryetarja e Bashkisë së Tiranës Brunilda Paskali u shpreh se nënat, gratë dhe vajzat janë shpirti i familjes dhe themeli i ndërtimit të shoqërisë bashkohore. Sipas saj, nënat, gratë, vajzat janë ato që i japin jetë jetës, janë shpirti i institucionit familjes dhe themeli i ndërtimit të një shoqërie të zhvilluar dhe bashkohore. Programi ka vijuar më pas me trajtimin e temave të ndryshme mbi rolin që ka gruaja në shoqëri, detyrat, por edhe sfidat e saj në ditët e sotme, me diskutimet e gazetares Rudina Xhunga, sociologut Gëzim Tushi dhe teologut Veton Tulla.